Mbrëma, mirë se erdhët edhe sonte në emisionin Studio e Hapur. Un jam Eni Vasili. I ftuari mbrëmjes së sotme është Krishtnik Spahiu, kreu i Alliancës Kuqezim. Mbrëma, mirë se erdhët. Mbrëma. Mirë se erdhët në Studion e Hapur, zoti Spahiu, si kreu i AK-s, më duket se është hera e parë që vini në këtë studio. Keni ardhur si në kryetari i KLD-s, nëse ju kujtohet, por është hera e parë që kur ju keni filluar projektin e ri. Po, që pas 23 qershorit, kjo është hera e parë që vi këtu. Dhe me sa duket kjo është nga të vetmet studiot hapur që kam mbetur në mediat shqiptare. Në fakt, AK-ja nisi si një fenomen politik, si një fenomen mediatik, me një rezultat pa pritur ndoshta për shumë kënd, po mbi të gjitha mendoj për ju, në 23 qershor. Përkaq që në këto momente, nga i fenomen politiko-mediatik, duket sikur nuk kam mbetur asgjë, sikur nuk ekziston më. Ku jeni, çfarë bën AK-ja? Besoj që 23 qershori ishte një goditje e rëndë, jo për Aliancën Kuqezi, por për një tendencë dhe një frymë të re që mund të linte në politikën shqiptare, për të kapërcyer një mentalitet i cili me sa duket shqiptarët i ka lënë gjithmonë të fundit në Europë dhe në rajon, pasi jemi vetëm kombë dhe popull që ndryshojmë elitën politike një herë në gjysmë shekulli, ose presim kur vdesin elitat politike fizikisht dhe biologjikisht. Shpresonim të sillnim një trend të ri, sigurisht që nuk e kemi kapur në stacionin e parë, por mendoj që kemi sjell një risi sepse kemi bërë pak a shumë të gjithë klasën politike të marri disa komponente dhe aspekte të asaj doktrine dhe filozofie të cilën u munduam ta sillim në shoqërinë shqiptare. Ka qenë një provë e cila u mundua të sfidonte të gjithë klasën politike, tentuam të krijojmë një lëvizje anti-establishment kundër gjithë establishmentit vjetër i cili kishte 25 vite në politik, qoftë në Partinë Demokratike, qoftë në Partinë Socialiste, patëm mbështetje, por sistemi elektoral nuk ishte i favorshëm, është një sistem elektoral i cili është krijuar nga dy forcat e mëdha politike dhe nuk pranonte matematikisht që forcat cilët garojnë të vetme të munden të dalin triumfatore. Edhe rezultatin Tirani, Aliancës Kuqezi dhe imi personal, pasi drejtoja listën e Tiranës, ishte në një mënyrë të tillë që me gjithë luftën politike të PD-s, PS-s, LSI-s dhe gjithë spektrit politik, me gjithë bojkotin mediatik, munda të fitojnë Tiranë 5800 vota të vlefshme për të qenë deputet, por duke mos qenë në një koalicion të madhë, ato u zëruan dhe nuk ishin të vlefshme, ndërkohë që deputet tjerë dolën me 4.000 apo 5.000 vota, vetëm sepse ishin të rreshtuar në një forcë madhe politike. Pra, u munduam të bënim, tentuam të bënim, u përpoqëm të bënim, dhe në fund, dështuat. Jo, sepse në politikë duhet mësohemi që nuk ka dështuar. Ju i keni të qartë gjithë aktorët politikë dhe forcat politike nga 1990-a dhe deri më sot, dhe unë nuk njoh asnjë forcë politike apo aktor politik të rëndësishëm që të ketë dalë i humbur. Por kjo është një betejë e cila ka disa pjesë, disa seri. Ne ishim një forcë politike për një vit. Me të humbur, ka shumë parti vogla që kanë dalë të humbura, nuk kanë futur më në parlament. Jo, jo, absolutisht. Unë do të thoja që kjo është një kaos e cila tentoi të ishte disa hapa para mentalitetit i cili dominon politikën shqiptare,
ne kemi parë partinë e drejtave për drejtësi dhe unitet, e cila herën e parë nuk ka marrë asnjë deputet, herën e dytë ka marrë një deputet dhe herën e tretë që garoi ka marrë 5 deputet. Dhe kështu me radhë gjitha forcat e tjera politike. Këtu do të jemi sot një vit, janë zgjedhjet lokale. Ne po përgatisim atë të cilën për te mediave kemi tashmë një lëvizje që punojmë në terren. Kemi struktura dhe padyshim kemi shtrirje kapilare gjeografike në çdo komun dhe në çdo bashki të Shqipërisë. Me që jemi këtu, sa është antarësia e KS aktualisht? Antarësia e KS për para zgjedhjeve të 23 qershorit i ka kaluar 100.000 simpatizantët dhe për shkak të presionit dhe goditjeve që kanë marrë shtëpi në shtëpi, familje në familje, dhe për shkak të vjedhjes votës, ajo ka qenë e brish dhe është katandisur në mira vota, pra mbi 10.000 vota, afro 12.000 vota janë votat e numëruara zyrtarisht. Kush e ka bërë presionin? Kush e vodi votat? Si që dihet, ne kemi publikuar faktet, telefonatat regjistruara, kemi prezantuar fotografi ku funksionar politik duke filluar nga ministri aktuali Brendshëm me gjithë stafin e tij ka shkuar shpim shpit çdo antar dhe aktivistit të Aleancës Kuqezi duke ushtruar presion që ata në rastin më të mirë për ta të votonin për Partinë Socialiste, në rastin më të keq mos dilin votime. Pra, dhe ne kemi pasur opozita të hershme ka vjedhur votat. Pa diskutim. Është një akuzë në fakt që e bën edhe zoti Berisha, po është pak e çuditshme, le të themi të vërtetën, se si opozita të vjedhin votat në sistem demokratik, majoranca se çfarë bën prej shikon. Është e çuditshme ajo që ndodh në Shqipëri. Cili është mekanizmi i vjedhjes votës nga opozita, do ta kuptojë nga majoranca me gjithë mekanizmat që ka opozita? Në qoftë se kameramani i cili po filmon këtë emision të sotëm garon kundër ne dhe ne numërojmë votat tona dhe të kameramanit. A ka shans që ne të dy të numërojmë votat e tij? Pra ne garonim në një luftë me kundër gjithë establishmentit politik, kundër Ramës, Berishës, Metës, kundër gjithë forcave politike dhe ne nuk kishim komisioner për të numëruar votat tona. Pra, po ju thoni që u ka vjedhur opozita, jo majoranca. Po sepse opozita Rama apo Berisha? Sepse opozita ka pasur gjysmën e komisionerëve. 50% e komisionerëve kanë qenë të opozitës, dhe 50% që do të thotë Partia Socialiste. Pse nuk ka votë Berisha? Po sepse na e ka vjedhur dhe Partia Demokratike. Ah, okay. Padyshim. Pra, gjithë u kanë vjedhur vota Aleancës Kuqezi, e kuptova. Ndalim megjithatë tek rezultati i zgjedhjeve ende pak më gjatë. Pra, shikimet tuaja sigurisht ishin të tjera, ju e thatë vetë. Cili është gabimi juaj në strategjinë që zgjodhët për 23 qershorin? Nuk besoj se ka qenë gjithfaj e vjedhjes votave. Ndoshta keni bërë dhe ju diçka që nuk ishte dur. Ne menduam që do ta fitojmë luftën me një betejë. Dhe nëse do të kishim bërë matematikë që të fitonim betej pas beteje, ndoshta sot do të ishim me një numër deputetësh, por nuk do të ishim në qeveri. Për një arsye të thjeshtë. Jo në studion tuaj të hapur, por këtu në News 24, unë kam deklaruar dhe përpara zgjedhjeve që nëse do të isha deputet në Kuvendin e Shqipërisë dhe Aleanca Kuqezi do të përfaqësohej, nuk do të pranonte Edi Ramën kryeministër të Shqipërisë. Dhe as e Liberation që të ishte në mandatin e tij të tretë. Sepse ne mendonim që Shqipëria ka nevojë për të cilë një risi të tretë, për të cilë një risi edhe në gjenerata të tjera. Dhe po të shikojmë ecurinë e pas 23 qershorit, po vim të bëhet një vit, jemi e vetmja forcë politike, parlamentare apo jo parlamentare, e cila nuk jemi lëpirë për të marrë kockat e pushtetit, apo për të kërkuar drejtori, ministri, zëmëtës ministra, si që bëjnë partit e tjera. Keni pasur mundësi të bëni? Dhe e vetëmja. A keni pasur në mundësi të bëni? Kjo nuk ka rëndësi. Të gjithë e kanë bërë. Kanë apo s'kanë deputet. Janë apo nuk janë në parlament. Dhe nëse do të flisni moralisht, Aleanca Kuqezi është e vetëmja e cila i takon të pjesë nga rotacioni pushtetit. Sepse Aleanca Kuqezi ka dhënë një goditje të jashtëzakonshme, ish qeverisë.
Berisha dhe ka pasur ndikimin kryesor për 2 vjet protesta të përditshme për rrëzimin atij pushteti. Ky është ndikim vetëm jo i matshëm, megjithatë bëhem dakord për këtë? Vetëm ta mbaroj mendimin. Edhe socialistin më të flakt, të kuq, flakt ta marrim, si komunizmi tjetë, sot do dali dhe do thotë që Alianca Kuqezi ka pas më kontribut në rrëzimin e qeverisë Berisha se sa LSI-ja. Jam sigurt që këtë e thonë. Po votat i mori LSI-ja, nuk i mori Alianca. Jam i sigurt votat i mori Alianca. Në demokracinë që kemi zgjedhur jetojmë, zoti Spahiu matet me votë gjithçka. Populli votoi, PS dhe LSI numëroi. Ky është problem krejt tjetër. Pra është gjë tjetër të matë se si votoi populli dhe është gjë tjetër se si i numëroi qeveria me opozitë. A ishte gabim fakti që garuat më vete ju e njihnit sistemin, e dini që koalicionet ishin favorizuara. Pse nuk u bë pjesë koalicioneve? Po sepse është shumë e thjeshtë. Personalisht unë jam një lider i ri politik dhe Alianca Kuqezi është një forcë e re politike. Dhe kishim dy alternativa. Të bënim marveshje apo koalicion me të majtën ose të djathën, ku të mernim 3-4 karike për fshidhet Kreshnik Spahiut në atë parlament, dhe të bëheshim pisë për gjithë jetën dhe karierën tonë politike, ose të rezistonim, të kalonim këto furtun, por çdo ditë që të kaloj, si që kalon sot, të kemi moralin lartë dhe çdo kush e thotë, që e vetmja forcë politike, e cila refuzoi një marveshje me kryeministrin aktual, apo ish kryeministrin, është Alianca Kuqezi. Nuk pranoj asnjë lloj pazari, nuk pranoj asnjë lloj marrëveshje, sepse nuk bëm kompromis me kauzën tonë. A mundet unë të rreshtohesha në një krah me Partinë e Drejtave të Njeriut të Vangel Dules, kur ata kanë pretendime për cënimin e integritetit territorial të Shqipërisë dhe ne kemi një kauzë tërësisht kuqezi për mbrojtjen e kufive dhe integritetit të Shqipërisë? Unë nuk mund ta lejoja këtë, jo me një funksion deputeti, sepse vija nga një karrierë në cilën nuk kisha nevojë për postin e deputetit. Kam lënë një funksion dhe një profesion i cili ka qenë 10 herë më i vlefshëm se sa thjesht deputeti i Republikës së Shqipërisë. Unë kam lënë kjo marrëveshje me kryeministrin apo kryeministri me ju në krye të drejtësisë për t'ju kushtuar një kauze dhe një profesioni të ri. Dhe po sigurisht që kryeministri përkohshëm aktual zoti Rama ka deklaruar në gjitha studio televizive që ai ka refuzuar komponentët e programit ton që lidheshin me bashkimin kombëtar, me procedimin penal të zyrtarëve të lartë dhe shumë aspekte tjera. Dihet botërisht që nuk patëm një përputhje në parimet dhe doktrinën në cilën zbatonte dhe frymonte Alianca Kuqezi në fushat. Vendimi për dalë vetëm u shoqërua me shumë largime nga partia. E ka që moment i kthesës, nëse nuk gaboj, apo jo, zotë Spahiu për Aleancën, pra dalja vetëm në këto zgjedhje, në zgjedhjet e 23 qershorit. Çfarë ndodhi? Besoj që është kapitull i mbyllur, si çdo parti tjetër politike, organizimet janë vullnetare, njerëzit nuk lidhen përjetësisht me një parti, njerëzit janë larguar nga Partia Komuniste, nga Partia Socialiste, Demokrate, Socialdemokrate, nga Alianca Kuqezi, nga çdo parti, ashtu si zhvin. Unë isha i bindur që Aliancën Kuqezi nuk mund ta ktheja në një paradhom të Partisë Socialiste. Ata që e konceptuan si pedan për karrierën në Partinë Socialiste, shkuan nga Alianca Kuqezi, milituan në Partinë Socialiste. U përdorën si limonat shtrydhur, sot kryeministri përkohshëm nuk i qas as në baçën dhe oborrin e Partisë Socialiste dhe ka ngelur rrugëve të keq përdorur. Deri në atë moment, ai kishte ofruar Partia Socialiste mbështetje Aliancës, se kishte ndihmuar, ishte ajo që ishte. Kur? As një mështetje, vetëm pengesa i kemi pasur. As të njerës, burime njerëzore? Kur? Në gjdo aktivitet tonë... Ka të larguarit, në vinin nga një mështetje që Partia Socialiste po i jepte, qoftë e militantë saj? Në gjdo aktivitet tonin, ne jemi penguar nga Partia Socialiste dhe nga strukturat e saj. Njerëzit të cilët u larguan nuk vinin nga strukturat e Partia Socialiste. Ata ishin njerës të karierës, si në gjitho parti tjetër, ashtu si që larguan Parti Socialiste, Kastrioti Islami, Dolgjani, Kadeli, shumë tjerë, se nuk u pajtuan me ideologjine Zotit Rama dhe u larguan të Partia Demokratike, ashtu dhe u larguan disa nga ne tek
Partia Socialiste, besoj se është për të diskutuar. Okej, okay, do të riktheshim sërish Aleancës, por në fund të intervistës do të qëndronim në këtë moment zoti Spahiu disa komente se takon aktualitetit, po nisim të bisedojmë me aktualitetin e fundit që ka bërë pikërisht me me historinë e Tritolit, që në fakt duket sikur nuk po merr fund. Vila e krye komunarit Farkës ka qenë në shënjestër sot. Keni koment? Po, kam shumë koment. Kam bindjen time profesionale. Kur flas profesionale, nuk kam parasysh aspektin politik, pavarësisht se jam përfshir 100% politik, kam parasysh backgroundin që lidhet me studimet e mia në fushën e drejtës penale. Ajo që mund të them sot si profesionist është që qeveria e cila drejtohet nga kryeministri i përkohshëm Edi Rama, nuk pa keni thënë akoma pse i përkohshëm, ju pyeta. Do t'ja u shpjegoj këtë. Qeveria e cila drejtohet nga kryeministri i përkohshëm mund të ketë nimi suksese, por një gjë është e sigurt, që do gjunjëzohet çdo ditë më shumë ndaj krimit. Shqipëria do dalë jashtë kontrollit shtetëror dhe shtetit juridik për shkak të sundimit të bandave dhe krimit të organizuar. Arsyet janë disa. Së pari, kryeministri i përkohshëm ka lidhje drejt për drejta me një pjesë të bandave dhe krimit të organizuar në Shqipëri. Po ta vini re, që gjatë ditës së parë, në cilin ai është futur në politik, dhe deri më sot, i cili është i gjithë pushtetshmi, nuk ka kurajën kur t'i përmendi emrin asnjë bande dhe asnjë gangsteri. Është shumë i paaftë të ngrejë një qeveri e cila të luftoj krimin. Ka vendosur në krye... Në cilë e të botës ka është krim, ka që ti nuk përmënd, kryeministri nuk përmënd emrat, dhe tani kjo është krim, e gjenë të plikuar. Është detyrim i kryeministrit që në një situatë ku vendi është i pushtuar nga aktet terroriste, të dali dhe të bëjt transparentës me publikun se kush janë bandat që sot kontrollojnë ekonominë, traficet dhe kanë influencë në politikanë të ndryshëm. E para. E dyta, ka vendosur në krye të dikasterit një njeri i cili ditën e parë ka nënshkruar në bordero si ministër. Vetëm në një vend si Shqipëria, ku problematika kryesore është krimi organizuar dhe traficet, vendoset një ministër i paaft, adoleshent, i cili s'ka punuar kur një jetën e vetë. Merni çdo qytetar, çdo socialist, thojeni çfarë ka punuar më parë Sajmir Tahiri. Askush nuk e di. I papun, mitingash. Nuk mund të vendoset në një vend ku dominohet krimi. Politika është profesion. Politika është profesion, zot e Spahiu. Të cilët në të gjithë botën politika është profesion. Po ti je në krye dikasterit. Nuk duhet të jesh patjetër një herë hidraulik, mjek apo diçka dhe më pas ti je në politikë. Ka një mënyrë tjetër për të qenë politik, ti je bësh politikan. Nëse është karrierë normale në gjithë botën, ne se njohim. Politikën karrierë le të shkojnë në parlament dhe të përdori gjunë e bulevardit siç e përdor kryeministri i tij i përkohshëm. Por nëse ka marr përsipër të jetë ministri i brendshëm, ë, nuk duhet vetëm të shijojë privilegjet. Nuk duhet të kishte kurajon ta merrte përsipër atë funksion. Sepse unë di keqardhje, unë jam nga ata të cilët nuk hedh balë që të them ai nuk do të vendosi rendin. Në radhë parë nuk ka eksperiencen, në radhë dytë është i paaft, nuk di, nuk ke që bënë, aq ka, e treta është i implikuar. Të janë deduksione të cilat unë duhet të dinë si bazoni. Njerëzit të cilët e kanë ndihmuar në fushat, ndoshta ai nuk e ka ditur sa të lidhur me krimin kanë qenë. Dhe sot i ke vendosur në i ka vendosën në funksione për t'i shpërblyer, për kontributin që mbanin flamujt, që vidhnin vota, për gjithë shka i ka shpërblyer. Dhe vjen puna i kap me një maune në timon, një maune drogë. Gjdo dit kapen maunet me drogë, me tonelata. Po kapen, për këto jam nga kapen, nga ta që fakti që kapen, zoti Spahiu, është fakti mirë. Unë nuk pëmë që a i ndanë drogën nga ta. Edhe që kapen është problem? Por, është aq i paaft, sa e kanë vënë për fundë. Shikohen, merni, ju përmendet rastin, droga, se nuk e kuptoj. Ju përmendet rastin e sotëm. Boll rasti sotëm do çon të ndërheqje. E di pse? A mundet vetë bëhet një akt terrorist kundër kryetarit të komunës, ai ishi zgjedhur, është përfaqësues i popullit. Pavarësisht se është i opozitës, është i Partisë Demokratike. Ai është përfaqësues i popullit, i votuar nga populli, i është gjuajtur me antitank
qoj policinë dhe tha nuk është antitank, është tritol. E nxorin mediat, kolegët tuaj e nxorin që ishte akt terrorist me antitank. E kishin vendosur mes natës dhe i kishin gjuajtur me preva. Policia ngulte këmbë që është eksploziv. Donte ta zbehte sa më shumë. Mjafton ky fakt që ti thuash, ik zotri, se ti nuk meriton. Se ti kur ngatron raketën me fishekzjarin, ti s'meriton. Jo ministër ti jesh, po asgjë. Pra, o do jemi shtet serioz, ku të vëmë para përgjegjësisë njerëzit të cilët kanë marrë përsipër të qeverisin vendin, ose do lejojmë që banda të bëjnë kërdin, dio batën tat përfaqësuesit gjykatës lartë. Sot i bëhet kryetarit të komunës. Çfarë do presim ne? Që të vriten ministrat dhe deputetët rrugës? Mos harroni. Krimi ka një limit. Ose është ordinar, ose është politik. Dhe kjo është vija e kuqe. Në Shqipëri po e kalon vijën e kuqe, sepse për te krimeve ordinare ka kaluar dhe po goditen autoritetet shtetërore, pa çka se janë të opozitës apo të shtetit. Mos harroni, sot mund goditet opozita se është më e dobët, po kur të vi puna mund tjetë për vetë mbrojtje që të bëhet kërdia, të fillojnë të godasin të dyja palët, dhe situata do dali tërsisht jashtë kontrolit. Dhe unë do të thoja, sot ka vetëm një zgjidhje, në qofë se Sajmir Tahiri do që të mbijetojnë politik, të tërhiqet butë, me marifet, të kuptoj që situatën ai nuk e përballon dot. E gjithë përgjegjësia është e Sajmir Tahirit për gjithçka po ndodh. Absolutisht, jo, mos si absolutisht nuk është e një njeriu dhe nuk ka se si tjetë. Unë jam nga ata të cilët mendoj që situata politike nuk mund zgjidhet me ndryshimin e një apo dy njerëzve. Ashtu si që nuk mund zgjidhet vetëm duke zëvëncuar Sajmir Tahirin, nuk mund zgjidhet duke zëvëncuar Visho Ajazin, apo duke zëvëncuar Adriatik Lallën, pse? Sepse sot dështimin kundër krimit, e dini që farë po ndohë? Po mundohet janë veshin institucioneve të pavarura. Kanë gjetur një histori shumë interesante. Fajn për vrasjet në rrugë e pas ka shërbimi informativ kombëtar. Shërbimi informativ kombëtar ka vetëm një detyrim, informacionet për akte terroriste. Përsa i përket krimit organizuar dhe krimit ordinar, ka përgjegjësi policia shtetit. Dhe në qoftë se qeveria do të ngrejë një shërbim informativ ndryshe, le të marrë të bëjë reforma. Reforma të bëhet me ligj. Po mbush një vit kjo qeveri dhe në komisionin e ligjeve nuk ka asnjë ligj për të realizuar reformë. As në Këshillin e Lartë Drejtësisë, as në Gjykatën e Lartë, as Gjykatën Kushtetuese, nuk ka as për shërbimin informativ kombëtar, a nuk ka as për kontrollin e lartë shtetit, po ka vetëm për tentativa për të ndryshuar drejtuesit. Dhe është një gabim shumë i rëndë. Sot, vetëm të mbaroj, sot institucionet e pavarura kanë disa drejtues tërsisht profesionistë. Sot, prokurori përgjithshëm është një nga njerëzit më konsensual, një nga njerëzit më të ndershëm, një nga njerëzit më suksesshëm karrierë. Sot në Gjykatën e Lartë ka një njeri profesionist, i cili sa erdhi në pushtet kryeministri përkohshëm, e sulmoi me median e tij. Ju vu me Top Channel-in CSI ta kapte në afera dhe nxirin dy pianec, gjoja sikur kishte marrë një rushfet 2000 euro kryetari i Gjykatës së Lartë. Po kryetari i Gjykatës së Lartë, i cili ka qenë një jurist dhe diplomat karriere, është një nga njerëzit më të aftë sot në profesion. Është një nga njerëzit më integritet, më me integritet, i cili kur nuk është përdorë politikisht në asnjëri krah. Dhe është tërsisht e pa drejt, dhe është fatale që të godasësh politikisht sot Gjykatën e Lartë, Gjykatën Kushtetuese, Shërbimin Informativ dhe Prokurorinë e Përgjithshme. Sepse, ligjet themeltar dhe kushtetuta parashikon parimin check and balance që kur qeveria është në pushtet nuk ndrohen institucionet, për ndryshe do i binte që ditën me 23 qershor të ndroheshin të gjitha pushtetet. Kjo është një histori tjetër që çdo pushtet e ka bërë, jam dakord, më pas. Duhet edhe të mbaroni që unë kam mundësi të bëj një pyetje. Nëse nuk ju nuk vini pikë, megjithashtu mirësinë që kam t'ju lut mbaroni idenë tuaj, do të bëj një dialog jo shumë përshtatshëm për një emision televiziv. Do të ishte më përshtatshëm për një miting zoti Spajo, kështu që do t'ju kërkoj mirë kuptim. Rikthehemi edhe një herë te kandidatet me tritol, ju folët për destabilitet. Ço thot destabilitet? Keni paralajmëruar destabilitet të vendit. Ço thot? Nëse nuk të riqen njerëzit e inkriminuar e tha pak më parë. Jemi i vetmi
jemi i vetmi shtet ku përfaqësuesit të ekzekutivit dhe legjislativit kërkohen nga Interpoli, kanë precedent penal apo figurojnë të dënuar për trafiqe, vrasje, përfshirje në krimin e organizuar. Ne kemi një parlament të kapur, ne kemi një shtet të marrë peng, ne kemi një qeveri e cila pa filluar mirë është dorëzuar për para bandave dhe krimit. Sot, tani, qartazi... A mund të themi kush janë këta 30 deputetë se jemi mësuar me këtë deklarata politike, që farë nga të gjojnë veshët dhe bëthjeshtë dhe nuk në impresionon ma zjo. Kush janë këta 30 deputetë, ju që keni listën? Këto pyetja kryeministrit përkohshëm se ka detyrim t'ia thotë. Jo, ju po deklaroni, ju duhet deklaroni. Ai ka në grupin, ai ka në grupin, ai ka në grupin parlamentar. Zoti Spahiu. Ai ka në grupin parlamentar. Nuk kemi ardhur në këtë emision dhe të dilni publikisht thjesht për të bërë deklarata politike. Mendoj që këto deduksione apo deklarata tuaja kanë një bazë apo jo. Ju e keni listën e këtyre 30 deputetëve? Sigurisht që e kemi. Na mund ta thoni disa emra? Dhe kjo do jetë pjesë e një debati të vazhdueshëm dhe një betejë të cilën ne do e luajmë me faktorin ndërkombëtar, ne do e luajmë me institucionet e drejtësisë, ne do e luajmë në debatin me qeverinë, ne do e luajmë në gjithë hapësirën mediatike. Ne nuk kemi ndërmend. Ne jemi hapësira e parë mediatike që u mirpresim. Ne nuk kemi ndërmend. Ne fillojmë betejën së bashku, ato 30 disa emra nga ato 30 fishek ti harxojmë në 30 minuta në një emision dhe të na mbyllen gjithë dritaret siç na janë mbyllur. Ne jemi të përgatitur sot për një betejë shumë të gjatë. Ajo që po ju them është që jo vetëm deputet, po dy prej tyre janë dhe ministra të qeverisë e cila drejtohet me kryeministin. Por ndryshe deklaratat tuaja nuk kanë vlerë nëse nuk shoqëroni me emra. Nëse nuk shoqëroni me emra zoti Spahiu, ju dhe kushdo nga politikanët e sot në cilët janë mësuar të bëjnë deklarata të tilla. Dakor, ju konsiderojeni të pavlerë. Jo, unë nuk është çështje ime. Nëse ju i keni këto emra, i thoni, bëni publike. Nëse mendoni që media është pjesë e betejës tuaj, jeni në media, në një nga mediat e para që mendoj që edhe media, përfshi dhe ju, përfshi dhe gjithë mediat e tjera, i disponojnë këto emra. Jo, unë jo. Por jo kërkoj ju. Por sigurisht që në situatën e sotme, kur këta njerëz janë veshur me imunitet, kur këta njerëz sot janë me pushtet, jo vetëm politik, ekonomik, mediatik dhe i përkasin disa klaneve mafioze, të cilat sot mbajnë peng shtetin, kjo është një ekuacion dhe është një bombë e cila duhet çmontuar me shumë kujdes. Kush duhet ta bëj? Kush duhet ta bëj këtë? Në radhë të parë, ju nuk pranoni deklaroni emrat. Në radhë të parë duhet ta bëj kryeministri i cili ka premtuar shqiptarëve rilindje. Kryeministri i përkohshëm dhe në radhë të dytë duhet ta bëj. Ju jeni të implikuar, si do ta bëj? Në radhë të dytë duhet ta bëj opozita e cila ka marrë përsipër rotacionin politik. Ju jeni pranë opozitës sot apo opozitës? Smajtës apo së djathtës? Ku është alianca? Unë nuk mendoj se ka të majtë dhe djathtë në Shqipëri. Shpresoj që të ketë. Janë disa doktrina disi të përzjera dhe ndoshta me kalimin e viteve janë zbehur në implementimin e tyre. Në Shqipëri ka vetëm disa parti të cilat mundohen ta bipolarizojnë politikën. Sistemi kushtetues disfavorizon të gjithë doktrinat politike të reja që të përfshihen. Dhe natyrisht për momentin ne jemi në vëzhgim dhe sigurisht që kemi një qëndrim opozitar të fortë dhe mendojmë që sot në Shqipëri nuk bën asnjë dallim nëse je një opozit parlamentare apo je një opozit jo parlamentare, sepse ato vota që ka sot opozita parlamentare nuk kanë asnjë vlerë kartoni, majoranca ka 84 vota dhe votat e opozitës nuk kanë asnjë forcë për të bllokuar asnjë iniciativë. Okej, do të kalojmë në një hapësirë publicitare, ka ardhur momenti për të rikthyer në pjesën e dytë të emisionit, do flasim gjithmonë për aktualitetin. Rikthehemi në këtë intervistë drejt për drejt me Kreon AK-s, zotin Krishnik Spahiu. Zoti Spahiu, do t'i rikthesha një pyetje që e kam bërë deri tani disa herë, një shpjegim të punguar nga ana juaj. Deri tani keni bërë një panoramë pesimiste për qeverisjen, për situatën, për gjithësi pas 23 qershorit, por
nuk duhet harrojmë që majoranca ka 84 vota, ka shumë vota. Ju e quanit përkohshëm e Tiranës. Pse? Arsyet janë dy. Së pari, po të shikojmë gjithë spektrin politik. Sali Berisha ka krijuar Partinë Demokratike së bashku me Azem Ajdarin. Ilir Meta ka krijuar Lëvizjen Socialiste për Integrim. Bamir Topi ka krijuar Frymën e Re Demokratike. Kreshnik Spahiu ka krijuar Aleancën Kuqezi. Fatmir Mediu, Partinë Republikane së bashku me Godon. Idrizi, Partinë për Drejtësi dhe Unitet. I vetmi njeri i cili ka marrë një parti të gatshme, madje 70 vjeçare, me struktura tradicionale, ka qenë kryeministri përkohshëm, Zoti Ram. Dhe në këtë kontekst do të thoja, që nga dita që e ka marrë, ka 8 vjet, nuk i ka rritur asnjë deputet partisë. Pra, absolutisht LSI-a dhe Ilir Meta e ka pesfishuar partinë e tij. Fatmir Mediu e ka pesfishuar partinë e tij. Shpëtimi Drizi e ka pesfishuar partinë e tij. Sali Berisha e ka 50 fishuar partinë e tij. Ndërsa kryeministri përkohshëm Edi Rama nuk e ka rritur asnjë votë që kur e mori nga Fatosnana. E para, e dyta. Ky nuk ka 70%, falni, 71 deputet. Kryeministri përkohshëm sot në partinë e tij ka më pak se 50%. Ka 45% të votave. Në çdo formulë politike, do kishim dy kryeministra me rotacion si në Gjermani, 2 vjet Rama, 2 vjet Meta. Nuk ka zgjidhje tjetër. Madje ky mund të mbylli as këtë mandat. Maksimumi 3 vite mund të jepe. 3 vite ky, pra nuk po flasim zgjidhje të parakoshme. Unë jam nga ata njerëzit realist që them po e mbyllin mandatin këta. Po s'mund ta mbylli ky si kryeminist. Këtë e thoni ju, sepse se Ilir Meta është dakord, sepse problemi. Po ku ka njëri që s'është dakord të jetë kryeministër, se kjo është gjëja më naive që kam dëgjuar. Tani, për perspektivën e këtyre partive që janë në progresion. Këtë ambicie për këtë mandat që Zoti Meta të jetë kryeministër, këtë dëgjuar nga Zoti Meta këtë? Jo, sigurisht që jo, por atëherë i bie që ambicia të jetë më lartë se kaq. Dhe unë mendoj që e ardhmja e politike e socialistëve të integruar, sepse është lëvizje socialiste, ajo është një parti socialiste. Shkon drejt, o shkon drejt unifikimit të një unionit të majtë me kryetar Ilir Metën, ose Ilir Meta do të jetë kryeministër, ose i duhet hyn konflikt dhe të tërhiqet nga ky koalicion, sepse është tërësisht e padrejtë që një parti e cila është rritur 5 fish, me cilën pa cilën nuk vinte në pushtet. Kur nuk vinte në pushtet, Partia Socialiste, se ky njeriu që mori një parti 70 vjeçare, nuk ka bërë gjë tjetër veçse e ka minuar fushën politike. Dhe si po e ndajnë pushtetin, sidoqoftë. Dhe si e ka minuar dhe pse është i përkohshëm. Dhe pse është i përkohshëm? Ditën e parë në cilën erdhi si kryeministër, hoqi nga puna djalin e Mejdanit dhe deshte ta fuste në burg. E njeriu i cili ka themeluar Partinë Socialiste, profesor doktor Recep Mejdanit. E deri tek përjashtimi i Ngjelës, mosdhënia e kontributit Skënder Gjinushit, profesor Pascal Milos, Petro Koçit, Pandeli Majkos, Valentina Leskajt, Ben Blushit, Erion Braçes, Blendi Klosit, e gjithë elita e të majtës shqiptare sot është e diskriminuar nga sajmirat të cilat s'kan punuar asnjë ditë punë. A ka të drejtë një kryeminist të zgjedh vetë skuadrën e tij, zoti Spahiu? Më pas do të jenë qytetarët që do ta votojnë ose jo këtë skuadër, ka të gjithë të ardhshme. Që kam ardhur këtu në këtë tryezë dhe me një status, një logo politike, kam ecur malore në gjithë karrierën time. Kam bërë 30 lloj punërash në profesionin tim derisa kam ardhur këtu. Dhe nuk kam ardhur as si basketbollist, me cilësi e ngren ai ekipin e vetë qeverisës, as i shok pallati. Kam ardhur me djersë, me punë, nuk kam pas as babain, as gjyshin, as tërgjysin, antar byroje politike, as antar të komitetit qendror, e kam bërë çdo gjë me luftë, pa hile, e kam bërë drejt për drejt duke ngritur një kaos, kam ngritur një kaos ku nuk kam dashur të çaj as Partinë Demokratike, as Partinë Socialiste, as Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe as kënd tjetër.
por një kaos të cilën e meritonte Shqipëria ta kishte në skakirën politike. Ndërsa ky njeri, i cili u fut tinës nga refugjat, e mori Fatosnano, sot ka krijuar një raport ku e ka lënë Fatosnano në emigrant, e mori nga emigracioni, e vuri minister të sporteve, si sportist që ishte, se atë eksperiencë kishte, ose mund ta fuste në politikë më shumë se aq, dhe sot nuk ka bërë gjë tjetër, vetëse ka shkatruar të gjithë majtën dhe spektrin dhe filozofinë e të majtës, duke filluar nga profesor Mejdani, Servet Plumbi dhe gjithë elitën politike të deputetëve të majt apo aleatëve të cilët sot i ka përjashtuar. Ky ka vetëm një aleat. GNF9-ën dhe mjaftin, ku sot kanë pushtuar dikasteret dhe kanë fiks 27 karrike, ministrash, zëvendës ministrash dhe deputetësh. Pse gjithë ky mlef ndaj Edi Ramës, zoti Spahiu, e keni bërë gjithë ligjërat thjesht edhe pa marrë frymë? Është ndoshta edhe herë 6 muaj është qeveria. Nuk duhet presim pak për të patur rezultate apo ka të bëjë kjo me hesape të shkuara keq elektorale që mbeti etj etj. Të gjithë na dhimbset vendi ku ne kemi vendosur të jetojmë. Unë e kuptoj që ka një eksod të jashtëzakonshëm të njerëzve që ikin lënë Shqipërinë. Ne jemi nga ata të cilët kemi vendosur që të jetojmë këtu, të ndrojmë jetë këtu dhe fëmijët tanë të rrisim këtu. Ju thatë 6 apo 8 muaj apo 12 se këtyre gjithmonë po i numërojnë ditët që ti duket që nuk kanë bërë shumë, thonë që kemi qeverisë, kemi pak kohë. Po ky shumë e ka shtyllë dhe kaq. Se ky javën e 6 ishte duke rënë nga pushteti. Ky, nëse s'do kishte ngrirë marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si prishi marrëdhëniet me Washingtonin, dhe për këtë do të mbaj përgjegjësi historike për para shqiptarëve, ky nuk do kishte qëndruar në pushtet, sepse populli dhe shqiptarët e rrëthuan kryeministri, ditën që ky shkonte në Beograd, peleshin e niste në Athinë, populli po i pushtonte zyrën. Ky nuk e shtyu dot as 6 javë. Është njeriu në të cilën ti the për 6 muaj, 660 protesta janë bërë këti. 6 protesta në ditë bëhen, 6 atentate në ditë bëhen. Në këto shifra e keni ju, ne nuk kemi, nuk i disponojmë. Po ju jepni çdo ditë. Po është ndoshta njëta protesta që e shikoni 6 herë, se 6 në ditë nuk janë. Ajo çfar dua të them, është që realisht ne duhet të mësohemi që edhe zgjedhjet e parakoshme janë të shëndetshme për Shqipërinë. Mos e bëjmë si në kohë Ramizalis kur thonim kush do të zëvendësoj Adil Çerçanin. Adili ishte politikani më ignorant, më i paaft. Po na duket sikur kishte parakoshme, cili është mekanizmi këtu rezervë parakoshme? Unë nuk them që është votuar, ka marrë ato 1 milion votat, ka bërë një koalicion, ka 84 vota, si do ndodh që të vinë këto zgjedhje parakoshme? Ne po e presim. Ai e ka deri në qershor objektivin e fundit, që ta fusi Shqipërinë në Europë. E presim, i japim mundësi edhe këto kohë që ai të shpenzojë energji për të ndërtuar shtet. Ai ka shpenzuar energji me gjithë resurset e veta, tani ka filluar fushatën, e para të legalizojë martesat burr me burr, e dyta të legalizojë trafikun e hashashit, pra tregtimin e marijuanës. Dikush mund të thotë çfarë të keqe ka se edhe Holanda i legalizon të dyja, apo ka dhe shtetet si Suedia që kanë legalizuar njërën prej tyre, plotësisht dakord. Po për para se ti merrte votën shqiptarve, të kishte një program elektoral, të thonte, dy nga prioritetet e mija janë martesat burr me burr dhe legalizimi i tregtimit të marijuanës në Shqipëri. Dhe shqiptarët ta pyesnin veten mirë, që donin të vinë kryet qeverisë një kryeministër i përkohshëm i cili ka objektiv martesat burr me burr apo trafikimin e drogës se nuk e përballon dot. Të objektiva në fakt apo, po i deklaroni ju si qeveria si ka deklaruar. Jo, ishte ata i kanë deklaruar. Objektiva të tillë po i deklaroni ju. Ai janë dhier avokatin e popullit që i gjetur ditë për këtë gjë. Ë? Pse nuk e sulmon ai avokatin e popullit si institucion i pavarur, se të gjitha i sulmon. Ë? Apo sepse e ka dek Partisë Socialiste. Sigurisht që është një nga prioritetet e kësaj qeverisë. Jeni kundër këtyre martesave? Jeni homofob? Natyrisht jam kundra. Jeni homofob? Natyrisht që Alianca Kuqezi ka tërësisht një qasje
tjetër dhe jemi tërësish kundra prioritetit të Partisë Socialiste. Askush nuk ka shmosa pëzoni, nuk keni pse tjeni spekulantë, zotis pa ju, askush nuk ka deklaruar të... Jo, jo, këtë deklaruat ju. Këtë deklaruat ju dhe unë ju pyeta për qëndrimin AK-së në lidhemi të qështje. Ju sa po thatë... Cili e qëndrimi AK-së? Qëndrimi AK-së e deklaruat. Pra jeni kundër. Sigurisht jeni kundër të dyjave, edhe legalizimit drogës, edhe martesave gay. Po nuk jeni kundër respektimit mendimit ndryshe, të tjerë të mendojnë ndryshe, por jam kundër të qenjes prioritet. Sepse Shqipëria ka nevojë për investime. Se në përgjithësi homofobët nuk shihen mirë, as në botë sot. Për njohjen e drejtave të pensionistëve, për njohjen e drejtës pronës, për njohjen e drejtave të përndjekurve politik, Shqipëria ka nevojë për reforma në sistemin arsimor, për reforma në drejtësi, ka nevojë për rritjen e pagave, rritjen e pensioneve dhe nuk ka nevojë që të drejtat e njerëzit. Naturisht që gjitha drejtat e njeriu duhet garantohen. Naturisht që liritë themelore janë të rëndësishme, po naturisht që ekzistenca dhe mbijetesa sot në këto orë duhet ikim nga sytë këmbët se kërcet kalashin mes Tiranës. A e dini që nuk ka pasur kaq atentate në luftën e dytë botërore sa ka gjatë muajve qeverisjes kryeministrit përkohshëm? Unë nuk flasë sa të vrarë ka në luftën marë. Në i tregoni, krasimi është pak i çuditshëm. Kam shifra dhe po ju them që në vitet 41, 42, 43 në Tiran kur nuk ka kaluar mbi 100 atentate në Tiran. Sot kem mbi 300 atentate në Tiran që ndodhin brenda një viti. Po ja u japë këto me përgjësi, nuk flasë për të vrarë që ka ndodhur maleve në luftë frontale, në luftën nacionalë qëllirimtare, mes forcave partizane dhe pushtuzve. Unë flasë për... Cilët janë burimet e statistikave që keni për vite 2022-2023? Po, ke absolutisht rendi publik ka qenë më i garantuar gjatë luftës dytë botërore. Jo vetëm mos flasë pastaj për... Qeveritë tjera pas luftës dytë botërore. Ka informacion për Tiranën e viteve 40 në Google. Për Tiranën e viteve 40. Keni të jeni, keni një garanci absolute që atentatet terroriste dhe vrasjet në qendër të Tiranës janë disa herë, nuk flasë janë disa herë më të larta se në luftën e dytë botërore. Dhe për këtë, absolutisht, mban një përgjegjësi që duhet ta ketë prioritet. Dhe ky duhet ishte prioritetin numër një, siguria në vend. Po ku ka investitor të huaj të vinë në Shqipëri? E keni parë, kanë filluar një fushat tani për të mbështetur fasonerin. Po çfarë bën për biznesin, kur rrit aksizën e naftës, kur rrit taksat, kur ul pagat, sot fasoneria është kthyer në skllavëri. Çfarë po bëhet sot për politikat e reja fiskale? Nëse ne deri dje organizuan protesta masive kundër qeverisë, ish qeverisë Berisha. Por parimin Shqipëria 1 euro, ne nuk mund të durojmë që ky njeriu në cilin nuk la gjë pa thën, kundër ish qeverisë, për tezën Shqipëria 1 euro shkon takon disa sicilian, gjithë mafjen italiane atje dhe hajde thot merrni gjithë kapanonet tona për 1 euro dhe të përjetshme, se prandaj them është i paaft. Unë flas si jurist. Po ku ka kontratë qiraje? Si mund bëni akuzat tilla? Kontratë si politikan po, për sigurisht. Të përjetshme. S'mund quani një investitor mafioz, vetëm se ju e mendoni kështu. Kontratë qiraje e përjetshme. Mund të jetë gjyqje? Është kontratë qiraje e përjetshme. Vetëm kryeministri joni përkohshëm mund ta thotë. Kontratë të përjetshme nuk ka. Sepse kshu i bie që do e marri nipja ti sicilianit, stërnipja ti sicilianit do vazhdoj me njëra, po merra shitë morë zotri. Qose do merre shitë. Ose mere ktheja pronarve, se akoma nuk e përfunduar procesin e kthimit pronave. Në qose deri dje the, që e shiti i qeveria të Fazlić dhe të sërbët, po si s'ket turp mërzotri lidh për sëri një kontrat me Damir Fazlić për 29 milion euro. Kjo është rilindja, kjo është ajo qëfar demonstronte. A e dini që sërisht është në tryez marveshja për kufirin detar, Venizelos, sa po të vërteta të AK-s, temat kombëtare, do të ndalonim këtu sepse nuk kemi dhe shumë minuta. Venizelos sa po ka deklaruar që ka gjetur mirëkuptimin dhe së shpejti marrveshja
e detit do hynë fuqi. Unë jam për të thënë këtu një mesazh të qartë. Kryeministri i përkohshëm le ta provojë dhe ta nënshkruaj. Ajo çfarë ju bë me armët kimike është shumë pak. Ai nuk do gjej vrim ku të futet, sepse miliona shqiptarë do ta rrethojnë në zyrën e tij. Në qoftë se ai guxon të nënshkruaj marrëveshje me qeverinë greke për të cënuar integritetin territorial dhe kufirin shqiptar, nuk do gjej vrim ku të futet. Dhe ky është një paralajmërim në emër të interesave kombëtare dhe shqiptare, ashtu siç e bëm dhe me qeverinë e kaluar, ashtu do të jemi në rrugë pas qershorit nëse Brukseli do të jetë rishikuar apo kush marrëveshje. Marrëveshja për detin. Jo, sipas Venezuelosit dhe sipas gjithë burimeve diplomatike, ajo marrëveshje nuk do të jetë rishikuar, pa grupune do të nënshkruhet ashtu siç janë. Okej, okay, deklarata juaj është e qartë, ndryrime do të presim, ndërkaq do doja të dija cilat janë kauzat kryesore të aleancës kuqezi, kauzat kombëtare, flas sepse ka lindur si një lëvizje e tillë, lëvizja juaj, mbi cilat ju jeni fokusuar aktualisht. Situata është shumë e brisht. Pak minuta më parë se të hynim në emision, vetë presidenti amerikan Barack Obama i shqetësuar thellë ka lëshuar një mesazh në lidhje me situatën në Krime, duke thënë që nuk ka asnjë analogji me Kosovën. Është një fat i madh që Shqipëria dhe shqiptarët kanë një avokat të rëndësishëm si Shtetet e Bashkuara të Amerikës në çështjen shqiptare. Ashtu siç mund të themi që situatat rajonale po dhe botërore sa vijnë dhe rëndohen. Sfidat me terrorizmin një dhe me separatizmin dy po bëhen gjithmonë më të rrezikshme. Tendencat separatiste në ish vendet e Bashkimit Sovjetik, po dhe në ish vendet e Republikës Jugoslave, që do të thotë në gjithë botën slave, sa vijnë dhe rrezikojnë integritetin dhe paqen botërore. Sot Shqipëria duhet me çdo kusht të rreshtohet në një krahë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse paqja botërore është në rrezik. A e dini që pati një hezitim të jashtëzakonshëm edhe për një deklaratë për sa i përket ndërhyrjes së Rusisë ushtarake në Ukrainë dhe u deshte Balkan Web dhe News 24 që të paralajmëronte që nuk përmendet Rusia dhe qeveria shqiptare hesh që është kundër një ndërhyrje ushtarake të Rusisë, pati hezitime disa ditore të qeverisë shqiptare dhe ministrisë tonë të jashme dhe nuk po gjenim pozicionin ku jemi, po pse mor Shqipëria tani e ka gjetur momentin që të fusi Kasparovin këtu për ta futur në sistemin arsimor, po ashte drejt tashmë që Shqipëria të hezitoj dhe kryeministrit shqiptar të kërkon të tre herë t'i lutej dhe t'i lëpijej sërbëve për të shkuar në Beograd dhe për turpin e tij tre herë e refuzuan dhe i than na vjen keq po s'kemi kohë të të presim dhe u detyrua pasaj të kërkoj bilet si tifoz, pas në stadium rrezik nuk shkon se tifozat kuqezisë sa pranojnë. Situata është shumë e rëndësishme dhe shumë element politik interferojnë me atë krizë rajonale. Cili është qëndrimi i AK-s? Qëndrimi i AK-s në radhë parë vjen shumë shpejt në tryezën e diskutimit për çështjen e reformës zgjedhore. Dikush do të thotë çfarë ka kjo reforma zgjedhore? Ka shumë. Sot ndarja territoriale dhe administrative rrezikojnë të tjenë nën presionin e tendencave separatiste të diplomacisë maqedonse dhe greke. Ka kërcënime të hapura nga përfaqësuesit politik në komunën e Liqenasit, që nëse ndarja administrative nuk bëhet ashtu si duan interesat maqedonse, në këtë zonë të kërkohet autonomi për shkëputje nga Shqipëria. Ka kërcënime të hapura nga grupe terroriste për çlirimin e Himarës dhe zonave të banuara nga minoriteti grek, kur kërkojnë shkëputje dhe kjo ndodh pas 100 vitesh dhe është një rrezik shumë i madh për integritetin e një shteti unitar si Shqipëria. Ne kemi publikuar disa ditë më parë foto të një organizate terroriste greke e cila kërkon çlirimin e mund të shohim rishikuesit në monitorin tonë. Kjo është një organizatë e cila siç e shikoni feston dhe 100 vjetorin, aty është shënuar
1914-2014 është një foto e para disa javëve ku organizata kërkon autonominë e Epirit, ë? Dhe ne kemi publikuar këtë, ka pasur një heshtje nga qeveria, nuk ka pasur reagim. Këto janë zona brenda në territorin afër Himarës, mes Himarës dhe Dërmiut. Pra është një situatë shumë shqetësuese ku nëse nuk merren masat dhe duhet të përgjigjur me një reform dhe konsensus politik. Këtu shqiptarët duhet bëhen bashkë, demokratë dhe socialistë. A mund të zbuloni burimin e këtyre informacioneve për të cilat po flisni zoti? Nuk ka fare rëndësi burimi, rëndësi ka faktet në këtë rast. Sigurisht edhe ne i ruajmë burimet tona. Ajo çfarë ne mund të japim ndihmën tonë është që ne afrojmë gjithë asistencën ligjore që reforma elektorale dhe zgjedhore mos keq përdoret dhe mos jetë nën presionin e interesave separatiste të diplomacisë maqedonse apo greke. Në reformën territoriale duket se majoranca dhe opozita po bien dakord në këtë moment. Dhe ne shpresojmë që të ndodhë dhe të ndodhë në të mirën e interesave shqiptare. Ashtu si që kërkojmë që kësaj reforme t'i bashkangjiten dhe disa hapa tjerë të cilët ne po i çojmë në gjykatën kushtetuese. Le të themi, nuk mund të ketë sistem zgjedhjesh lokale pa balotazh. Çfarë do të thotë se ndoshta teleshikuesit nuk e kuptojnë? Vetëm Shqipëria ka zgjedhje lokale pa balotazh, që do të thotë mund të kandidojmë 10 kandidat në Tiranë, të marrim nga 10% secili, njëri merr 11% të votave, fiton ai. Po si mund të qeverisësh Tiranën, 1 milion e sa banor, kur ke marr vetëm 70.000 vota? Kjo është krejtësisht e padrejtë. Duhet të ndodhe si në Kosovë dhe çdo shtet tjetër ku shpendameti i vetëvendosjes fitoi, po nuk fitoi në raund të parë. Në raund të parë doli i dytit, ai fitoi 30% sepse fitoi ai LDK-s 47%. I duhej raundi i dytë që të siguronte konsensusin e partive tjera e gjithë popullit Prishtinës dhe të merrte 54% të votave. Pra, ka disa aspekte antikushtetuese të cilat ne do i adresojmë së shpejti në gjykatë kushtetuese. Dhe pse nuk e keni bërë deri tani pasi keni deklaruar që do ta bëni shumë shpejt? Po, Alianca Kuqezi ka mbyllur kërkesën drejtuar gjykatës kushtetuese. Unë shfrytëzoj studion e hapur të News 24-s për të kërkuar që të gjitha partitë politike të bashkangjiten. Ne nuk kemi nevojë për protagonizëm, ne kemi nevojë për alianca, kemi nevojë për një koalicion më të gjerë, ftojmë të gjitha partitë politike të ndryshojmë sistemin elektoral. Italia, një muaj më parë, goditi me vendim gjykatës kushtetuese sistemin elektoral. Sepse, me një shpjegim të vetëm, sovrani është populli dhe nuk janë partitë. Sovraniteti popullor mund të shprehet nëpërmjet votës ku populli zgjedh deputetët e vet. Në Shqipëri deputetët nuk zgjidhen, emërohen. I vendos Kreshnik Spahiu në listë, i vendos kryeministri përkohshëm Edi Rama, i vendos Sali Berisha, i vendos Ilir Meta, po të vurën të parët ata, je deputet. Po të vurën ata të 15-in, nuk je deputet. Pra, është shkelur parimi i barazisë, është shkelur parimi i të drejtës për të zgjedhur dhe për të zgjedhur, është shkelur parimi i sovranitetit popullor, është shkelur dhe parimi i drejtës për informacion. Vetëm Shqipërinë ndodh. Shko të votosh partinë dhe ti nuk ke listën se cilët deputet ka kjo parti, se i MKQZ janë sirtar. Si mundet që të kemi një sistem të tillë? Nuk e kemi shpjeguar në ligjin, ëh. Dhe për këtë arsye, sidoqoftë si eksperiencë modele nga vende evropiane, që Alianca Kuqezi është në modeste në këtë iniciativë, por e shikon kusht themelor. Nëse duam të ndryshojmë Shqipërinë, duhet të ndryshojmë sistemin e votës, sistemin elektoral. I ftojmë të gjitha partitë, duke filluar nga Lëvizja Socialiste për Integrim, e cila ka ndëtur 2 javë në grevurie për të ndryshuar këtë sistem, e deri tek partitë të tjera, qofshin në opozitë apo në qeveri, në këtë kaos duhet bashkohemi. Qoftë për të mbrojtur të drejtat e qytetarëve shqiptar, qoftë për të mbrojtur interesat kombëtare nga tendencat separatiste, që sot cënojnë integritetin e Shqipërisë. Eso se ju, edhe ju jeni bindur që në këtë kaos nuk do ju bashkohen dy partitë më dha. Nuk do na bashkohen, por kjo nuk do të thotë që këtë betejë mos e fitosh. Si rallëherë me shumicë votash e kanë votuar së bashku, kujtohet besoj të kodë zgjedhor, të ligj elektoral. Po, dhe sigurisht, dihen arsyet pse e kanë votuar,
e vetmja mënyrë që ata dominojnë tregun. Dhe djenë arsye pse nuk do të bashkohen kauzës tuaj. Po ndoshta në fund karrierës tyre edhe ata mund të mendojnë që të bëjnë një të mirë për kombin dhe Shqipërinë domethënë. Kalojmë një hapësirë publicitare, shpresojmë gjithë kështu. Kalojmë një hapësirë publicitare dhe do të vijmë në pjesën e fundit të emisionit të intervistë drejt për drejt me Kreshnik Spahiun, kreun AK-s. Rikthehemi në studion e hapur në pjesën e tretë të fundit të emisionit. Zoti Spahiu, do të jetë tani diçka më konkrete për aksionet e Aleancës Kuqezi. Ka patur stilin e protestave të mëdha, të rëndësishme, duke si kur të proteste janë zvogluar me kalimin e kohës, nuk e di përse mjetet financiare, apo mbështetje më e vogël? Besoj që duhet jemi racional. Ne kemi zhvilluar një protest, ja, në kamerën, në ekran, këtu mund të shikojmë, ne jemi në Bruxelles, për para pak ditësh, kemi zhvilluar një protest në qendër të Bruxellit, për para zyrave të komisionerit Fylle dhe të baroneshës Ashton. Këto protesta ka qenë kundër dekorimit të Ivica Dačić. Ne kemi gjykuar që Ivica Dačić nuk mund të dekorohet për shkak se ai ka qenë trashëgimtar dhe bashkëpunëtori Slobodan Miloševićit, është i përlyer në krime lufte. Së dyti kemi kërkuar që kryeministri përkohshëm Rama mos e vizitoj Beogradin, dhe së treti kemi kërkuar që Shqipëria dhe Kosova meritojnë një status më të denjë në Bashkimin Evropian. Pavarësisht pozicionit ton të fort opozitar, ne mendojmë që Shqipëria duhet të jetë pjesë e marrjes së statusit të vendit kandidat. Po ashtu edhe Kosova dhe shqiptarët në Kosovë meritojnë mos jenë i vetmi popull i izoluar në Europë dhe jashtë zonës Schengen. Kjo është tërësisht e padrejt, është e pa konceptueshme se si sot çdo banor i Europës lindore mund të udhëtojë në vendet Schengen me përjashtim të shqiptarëve të Kosovës, ashtu siç është krejtësisht e pashpjegueshme që Serbia të integrohet disa herë dhe disa hapa në procesin e kandidimit të marrjes së statusit përpara Shqipërisë. Ne mendojmë që në qershor, pavarësisht rezervave që kemi, pavarësisht mos qeverisjes, pavarësisht daljet jashtë kontrollit të shtetit juridik, të nivelit krimit dhe të korrupsionit, ne do të thonim që Shqipëria duhet favorizohet me marrjen e statusit, sepse shqiptarët janë një nga kombet më civilizuara dhe më të lashta në Europë, janë pjesë e familjes europiane, mjafton shembulli pozitiv që ne kemi dhënë me bashkëtesën multietnike në rajon, se si shqiptarët bashkëtojnë me maqedonësit, me serbët, me malazezët, me grekët, se si shqiptarët reflektojnë një tolerancë fetare të cilën nuk e gjenë në gjithë botën. Vetëm në Shqipëri bashkëtojnë dhe integrohen me njëri tjetrin, musliman, ortodox, katolik, të gjitha fetë, mjafton për këtë fakt, për të bërë një lloj fanari, një lloj mundësie për të ndriçuar me këto karakteristika pozitive, Bashkimi Evropian duhet që na pranojë. Në këtë kuadër ne kemi ridimensionuar në një farë mënyrë kauzën tonë, duke qenë një kauzë patriotike shumë moderne. Le të themi ne shkojmë në zgjedhjet lokale me një ambicie profesionale shumë të qartë, ashtu si që kërkojmë që në të mirë të shoqërisë dhe të elektoratit duhet të ketë sistem balotazhi, a shumë jemi të bindur që vetëm ne kemi prioritet në programin tonë dhe jemi të aftë të bashkëpunojmë në aleanca të ardhshme në zgjedhjet e ardhshme, kush parti do pranojë që të zgjedhurit lokal mos jenë më shumë se 2 mandate. Një nga problemet që do përballemi në pak muaj është 90% e krye komunarve apo krye bashkiakve të socialistëve dhe demokratëve janë mbi 2 mandate, ka me 5 mandate, 6 mandate. Të përjetshëm krye komunar, miliarder, të përjetshëm krye bashkiak, milioner, aqsa nuk i heqin dot partit, sa ta blejnë gjithë votat e zonës. Atëherë, çfarë na shpëton nga kjo e keqe e madhe? Ne nuk jemi këtu se i bie të fusin burg gjithë Shqipërinë, se janë të përlyer deri në fyt. I bie që të ndërtojmë burgje në çdo fshat e në çdo qytet. Atëherë zgjidhja është paktën futi një rregullator. Sistemi është, nuk ka më shumë se 2 mandate. Kush ka 2 mandate, se është shpëtim gjiga në Vlorë.
Ase është dikush tjetër se në çdo qytet i kem mbi 3-4 mandate. Hiqi. Si do t'i aplikoni këtë ide që mund të jenë edhe dobishme? Do jeni në koalicion në zgjedhjet e parakoshme se ju e patët eksperiencën e dalit vetëm? Në zgjedhjet e parakoshme, në zgjedhjet lokale, lapsus. Jo, s'është lapsus. Kjo sot është një kërkesë. E keni thënë ai shumë herë sa që zoti sot është një kërkesë popullore zgjedhjet e parakoshme. Është kërkesa juaj popullore. Të gjithë e kanë kuptuar sa zhgënjimi madh ka qenë ajo votë, askush nuk mund të jepte votë që të kishte përsërim politik. Në zgjedhjet lokale do të jeni në koalicion, zoti Spahiu, apo do të konkuroni vetëm? Pyetja është kjo. Në zgjedhjet lokale ne do të afrojmë platformën tonë të gjithë partnerëve politik, kush do të përqaset me programin tonë, me prioritetet tona, ne jemi të gatshëm që të bashkunojmë qoftë edhe në koalicion. Koalicionet janë të ligjshme, koalicionet janë legale, por aq më tepër në zgjedhje lokale ka një dimension ndryshe, sepse në zgjedhje lokale i bie që nëse hyn koalicion, ka kombinim qytetesh dhe bashkish. Në një bashki kandidon ti si Alianc Kuqezi, në bashkin tjetër partneri dhe partneri koalicion. Shetja vilacion më tepër me Partinë Demokratike apo Partinë Socialiste? Sot për sot Alianca Kuqezi nuk është një parti në qeveri. Sot për sot Alianca Kuqezi është një parti në opozit. Sot për sot kryeministri përkohshëm ka zgjedhur të qeverisë vetëm bashkë me bashkustarin e tij. Dhe ne jemi të gatshëm që këtë platformë t'i afrojmë të gjitha partive politike. Po ajo çfarë di të them është që ne jemi të vendosur dhe keni të bindur që në këto 3 vjet që i kanë mbetur kryeministrit përkohshëm, edhe sikur të afroj, në çdo lloj rasti, ne nuk do të pranojmë të jemi pjesë e kësaj qeverisje. Kështu që besoj që është i qartë që ne jemi në një pozicion opozitar, mendojmë që kemi shumë më tepër moral nga gjithë partitë opozitës, shumë më tepër, një nga arsyet në cilat sot kemi kryeministrin e përkohshëm pushtet, nuk është vota për ti. Kontakte me zotin Berisha apo zotin Basha në lidhje me këtë çështje apo është ende herë? Jo, sigurisht jo. Debatet dhe antagonizmi kanë qenë shumë i thellë, por duhet kemi parasysh diçka. Që ne jemi një aliancë kuqezi, që do të thosht një aliancë thellësisht shqiptare dhe kombëtariste, shumë patriotike. Dhe ne jemi të gatshëm ashtu si që kemi qenë më përpara, tulemi në tavolinë me çdo këndë. Jam ulur në tavolinë në çdo ditë në cilën kam hyrë në profesion, jam ulur në tavolinë me Bamir Topin, me Edi Ramën, me Ilir Metën, me Sali Berishën, me Lulzim Bashën, me çdo këndë. A, se sa reziston dhe se sa thyesh në tavolinë dhe në bisedime, kjo është çështje tjetër. Eksperienca ka treguar që nëse ka një faktor politik i cili nuk thyhet dhe nuk bën kompromis, është Alianca Kuqezi. Të tjerët bëjnë llogari politike. Shpesh herë shoqëria dëvlerëson kur ti ke një copë karrike se thot a më rregulloi vend pune, as më rregullon një vend pune. Në vizionin ton është shumë larg se kaq. Në vizionin ton është mbrojtja e interesave dhe disa parimeve shumë të moralshme pra të cilat ne mundojmë ta sjellim. Për koalicionin Partinë Demokratike. Po këtë e fat ju. Ne jemi të gatshëm. Edhe ju. Thash, ta ne përpos qeverisës jemi gatshëm, ndulem tres. Jo, thash përpos qeverisës. Un thash që programi i Aliancës Kuqezi dhe kërkesat tona do t'i relatohen qoftë qeverisë, qoftë opozitës, të gjithë spektrit politik. Dhe jam i gatshëm të hyn bisedime me çdo parti thash. Edhe me qeverinë. Qoftë Partinë Socialiste, qoftë Partinë Demokratike, qoftë Lëvizjen Socialiste për Integrim, absolutisht nuk kam bariera për ta bërë këtë gjë. Në qoftë se ato pranojnë ato parime të cilat ne nuk tërhiqemi. Siç thash, reforma zgjedhore, siç thash, kufizimi mandateve politike, po ne nuk mund të hymë. Pra dhe me kryeministrin e përkohshëm jeni të gatshëm të dili në zgjedhje parakoshme në koalicion. Po va dorëheqja ai patjetër. Pse jo? A pse do e japi dorëheqjen? Po se është i përkohshëm ai. Pse do ta japi dorëheqjen ai apo futet në koalicion me Veshnik Spejo? Sepse jo, unë nuk thash që ai të dorëzoj pushtetin. Po e vut sikush, ju ta sikush për koalicion. Nuk thash këtë gjë. Ajo çfarë thash është që në konceptin e çdo kujt, të gjithë mendonin që pushteti nuk do të ndryshojë Shqipërinë. Pushteti ndryshoi.
Të gjithë sot mendojnë që nga që kanë 84 vota këta, nuk do të bjerë pushteti. A e dini kura ishë pushteti kaluar i qeverisës Berisha? Kur fillua, kur u kontrolua gjithë shka, prokurori, drejtësi, gjitha institucionet, kur u fitua gjithë pushteti lokal, kur gjithë menduan që nuk ndrohet këj pushtet, a dit ishte rënja. Dhe po jësëm, ata të cilët mendojnë që sot që kanë 84 vota këta nuk rëzohen nga pushteti, dhe janë disa të ditëshëm që bëjnë logarin jo 4, jo 8, jo 12, po jësëm, sot këj pushtet ka shënuar dhe nënshkruar për koshmërinë e ti. Ditën në cilën jo që i ka hap luft opozitës, Partisë Demokratike, Aliancës Kuqezia, apo Republikanëve, jo. Sepse dha ish pushteti kaluar nuk ra prej socialistëve. Harroni se ratë, socialistët kur si morën do të 71 deputet. Ky pushteti sotëm do të biri nga mënyra se si trajton njerëzit. Se si socialistët e ndershëm sot rrin rrugve. Si sot socialistët po ikin në migracion. Se si sot nga profesor Recep Mejdani, Servet Plumbi, profesor Gjinushi, profesor Milo dhe gjithë tjerët, nga Arben Blushi, Blendi Klosi dhe gjithë, të cilët rezistuan në vite e vite në opozit, sot duhet rinë pas dyreve të Brisedës apo Sajmir Tahiri, sepse nuk regulojnë do të në pun as njerëzit e tyre e jo më militantët. E pra, ky është fundi i një pushteti i cili ka bërë pakt. Paktin e dinin e ka bërë. Me të cilin me krim, pasi mund të bërë një koalicion. Ata kanë bërë koalicion me antitankun. Shkojnë ati dhe e mbrojnë, thonë, nuk ishte antitank, ishte tritol, thonë sot. Ky është fundi një pushteti të cilin a i duhet a kuptoj, që është një kryeministër i përkoshë, dhe i ka ditët e një mëruar. Nëse jeni profetik në gjithçka thatë Zotis Pahiu, gjithçka e kemi të regjistruar, nëse do të ndodhë do ju riftoj dhe ta diskutojnë profetësin tuaj. Falemderit që ishe sot me mua në studio. Falemderit. Falemderit edhe ju që në ndoj që ndërruat dhe shikues, studio në hapur sot, sigurisht takimi është për të martën që vjenë.